Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu I madhreshëm në Kur'anin Fesnik thot: ata që besuan Allahun dhe bën vepra të mira, atyre u takon xhenneti, ku do qëndrojnë përgjithmonë pafund. Me ata është I kënaqur Allahu dhe ata janë të kënaqur me Allahun. Krejt kjo u takon atyre që kanë khashje, frikë, respekt dhe madhrim ndaj Allahut subhanahu wa taala. Al-Bayina ajeti 8. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I thot Ubej ibn Ka'bit radhiyallahu anhu, Allahu më ka urdhëruar që këtë surën Bayina me e këndu para teje. I tha Ubej ibn Ka'bi, e përmendi emrin tem para teje? Tha po. E nisi me qa Ubej ibn Ka'bi radhiyallahu anhu. Ubej ibn Ka'bi radhiyallahu anhu ishte hafiz I Kur'anit, ishte faqih I madh, ishte shkruas I shpalljes, ishte nga fisi Khazraj, Ansar, njeri I devotshëm. Thëke Omer radiallahu anhu për te, zotëria I muslimanëve. Do thot njeriu që mas shumë ti e meritonte këtë përshkrim ishte Ubej ibn Ka'bi radiallahu anhu. Ande edhe ne të gjithë duhet mundohemi të jemi prej besimtarëve që e meritojnë këtë përshkrim. Kemi khashje, frikë, respekt, frikë me madhërim të Allahut xhelal. Besojmë Allahun e madhreshëm, ta mbushim jetën me vepra të mira, që të fitojmë shpërblim xhennetin e të fitojmë kënaqësinë e Allahut. Dhe ajo që është më rëndësi për ne është që na të jemi të kënaqur me Allahun, me vendimet e Tija, me urdhat e Tija, me të gjitha ato që Allahu na e çon neve. Që të ngjajmë Ubej ibn Ka'bit dhe shumë besimtarëve tjerë që përshkruan si njerëz që kanë khashje, njerëz që kanë frikë respekt te Allahu subhanahu wa taala. Nëse ne lexojmë Kur'anin dhe meditojmë rreth asaj që lexojmë, sigurisht se ky Kur'an do futet mbrenda nesh dhe do na transformon prej mbrenda, dhe ky transformim pastaj do shihet edhe në veprimet tona. Allahu qoftë I kënaqur prej Ubej ibn Ka'bit radhiyallahu anhu, dhe Allahu na bëft të gjithëve të jemi të kënaqur me Allahun, urdhat, ndarësat dhe vendimet e Tija, dhe të fitojmë kënaqësinë e Tij, e pastaj të jemi edhe banorë të xhenetit inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.